Përshëndetje të respektuar bashkëdhetar, jeni me emisionin kushtuar diasporës LINJA Shqip. Mysafiri imi dhe juaj është veprimtari defektologu Tefik Ramadani, i cili jeton dhe vepron në qytetin e Mannheimit të Gjermanisë, ndërsa aktualisht i përfaqëson në shtetasit e huaj që jetojnë në Mannheim e që nuk kanë të drejtë vote. Mirë se erdhët zoti Ramadani. Faleminderit i nderuar zoti Albert. Kam derin dhe kënaqësinë që sot jam mysafiri juaj. Falenderoj ekipin e Radio Televizionit Kosovës, edhe ju personalisht, dhe i përshëndes të gjithë shiqusit dhe bashkëdhetarët që do ta shohin të emision. Atëherë, zoti Ramadani, për vite me radhë ju keni dhënë kontribut në integrimin e komunitetit shqiptar në shoqërinë gjermane, ndërsa aktualisht i përfaqësoni shtetasit e huaj që nuk kanë të drejtë vote. Mund të na sqaroni pak këto, si është kjo, nuk kanë të drejtë vote, për kë bëhet fjalë, për cilë shtetas? Po, patjetër. Bëhet fjalë për qytetarët që vinë nga vendet e treta dhe që nuk e kanë shtetësinë gjermane. Sistemi zgjedhor dhe politika zgjedhore është pak specifike në Gjermani dhe ka dallimin mes zgjedhjeve për pushtetin qendror dhe zgjedhjet komunale. Në zgjedhjet komunale kanë të drejtë vote vetëm qytetarët e vendeve të Bashkimit Evropian, ndërsa për zgjedhjet qendrore kanë të drejtë vote vetëm në shtetasit gjerman. Këtu bëhet fjalë për vendet e treta, siç thash, vendet që nuk janë anëtar të Bashkimit Evropian, ata praktikisht edhe pse jetojnë me vite e me dekada në Gjermani, ata nuk kanë të drejtë vote as në zgjedhjet komunale. Dhe për të ju amundsu atyre edhe një lloj participimi në jetën politike, kanë krijuar një sistem plotësues që ju ka mundësu edhe atyre qytetarëve ta kenë një zë që i përfaqëson dhe në këtë bazë janë zgjedhur përfaqësuesit e këtyre komuniteteve, të cilët pastaj aderojnë në institucionet e pushtetit. Në këtë rast quhet Këshilli i Huajve, përfaqësuesit e Këshillit të Huaj, dhe njëkohësisht është edhe Këshilli për Integrim, i cili merret me politikat e integrimit të qytetarëve të huaj. Dhe kështu ju ka mundësu edhe këtyre qytetarëve të participojnë në jetën politike. Dhe më thënë, këtu bëhet fjalë edhe për shqiptarët të cilë janë në shtetas gjerman, apo? Jo, si që thash, në shtetasit gjerman ka të drejtë vote. Bëhet fjalë për qytetarët që kanë pasaport të Republikës Kosovës ose qytetarët shqiptarë, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Maqedonia. Nëse nuk janë shtetas gjerman, ata në shtetas gjerman nuk kanë të drejtë vote, prandaj ne i përfaqësojmë edhe këta. Dhe më thonë, të gjitha komunitetet që nuk kanë drejtë vote në zgjedhjet komunale të rregullta, jemi përfaqësues tyre, jemi një zë i tyre për të paraqit problemet të lashet, ato që i preokupon këta qytetarë. Mirë, bëhet fjalë, këtu du të sqaroj pak këtë pjesën ku thuhet për ata që fjala është për këta shqiptarët të cilët kanë dy shtetësi, apo fjala është për shqiptarët? Vetëm qytetarët shqiptarë ose kosovarë që kanë në shtetësi kosovare. Këta që janë në shtetas që kanë heqë dorë nga shtetësia, këta nuk i përfaqësonin. Jo, këta që kanë heqë dorë nga në shtetësia e Kosovës, këta kanë të drejtë vote. Bëhet fjalë për qytetarët turq, bëhet fjalë për qytetarët nga vendet afrikane, nga vendet e botës tretë. Ata, nëse se kanë në shtetësinë gjermane, asnjëri nuk ka drejtë vote. Atëra si një shqiptar i zgjedhur në këtë qytet për të përfaqësuar interesat, brengat e tyre, si trajtohen shqiptarët në përgjithësi dhe komunitetet tjera konkretisht në Gjermani, ndoshta nuk mund të themi, po në pjesën ku ju veproni në Mannheim? Kisha thonë shkurt, Mannheimi është një qytet që i takon njësisë federale të Baden-Württembergut. I ka dikun rreth 310.000 banorë, dhe në qytetin e Mannheimit jetojnë rreth 170 komunitete ose nacionalitete ose kombe, ma mirë me thonë, nga e gjithë bota. Mannheimi është i njoftur sepse është një qytet industrial. Në Mannheim është vendlindja e motorit parë të automobilit Mercedesi. Në Mannheim është prodhuar bicikleta e parë. Mannheim shkrihen 2/3 e prodhimit botëror të çokoladës. Më thonë, Mannheim është një prej qyteteve shumë të njohura në Gjermani. Si që thash, aty jetojnë shumë komunitete, konkretisht për shqiptarët, ne realisht me shiqu nuk kemi dhona të përpikta dhe të sakta se sa qytetarë shqiptarë jetojnë. Në bazë disa kalkulimeve që i kemi bo,
për shkak se kemi do dhona interne që nuk janë për publikun. Në Mannheim jetojnë rreth 2500 qytetarë me prejardhje shqiptare, po që kanë nëstësit ndryshme, qoftë nga Maqedonia, nga Shqipëria, nga Malizi, Serbia, Kosova, ka dhe të tillë që ju kanë me dokumentet e vjetra nga ish Jugoslavia, po në përgjithësi të gjithë me prejardhje në shqiptarë. Sa i përket trajtimit, domethënë kjo është. Ne mund të them lirisht se në Gjermani jemi të trajtuar bukur mirë, edhe pse aty këtu ka ende paragjykime, aty këtu qytetarët me përkatësi kombëtare shqiptare edhe po bëjnë do probleme të vogla, po përgjithsisht jemi trajtuar mirë, e ndim veten qytetarët barabartë me komunitete tjera. Shoqëria gjermane dhe shteti gjerman na i ka dhënë gjitha mundësitë, ne vetëm duhet të dimë të shfrytëzojmë. Qëllimi kryesor i jonë është që sepse neve të gjithëve që jemi të huj, unë sa herë më jepet rasti e them këtë, ne kemi shku në Gjermani dhe Gjermania është vendi gjermanëve. Këtë s'duhet të harroj asnjë huj. Dhe ne duhet patjetër të angazhohemi dhe të integrohemi në shoqërinë gjermane, ta pranojmë, ta respektojmë kulturën, traditën, të respektojmë zakonet dhe ta respektojmë kushtetutën gjermane. Sepse ata neve na kanë dhënë strehim, na kanë dhënë mundësi shkollimit, na kanë dhënë punësim, dhe unë nuk isha dashur asnjëherë me dëgju që një qoftë cili do shqiptar për nga do që vjen që merret me çfarë do veprimtari kriminale e cila e dëmton shtetin e Gjermanisë, sepse në fakt na dëmton edhe ne pastaj si komunitet. Për qytetin e Mannheimit mund të them se shqiptarët që jetojnë atje më në fund e kanë shpërthyat, e kanë të kaluat limitin të qenunit veç punëtor ose të qenunit veç me shërbime. Definitivisht rinia jo në 3 ton kanë fillu dhe përshkollohen masivisht, që është një fakt që në gëzon të gjithë. Sepse doja me të kjo pjesa realisht, sepse ju përveç angazhimeve të juaj ju keni qenë edhe vazhdoni të jeni edhe pjesë shoqatës Dardania, nëse nuk gaboj, ose si antar, veprimtar në këtë pjesë, atëherë këtë pjesë një kontribut i veçantë, domethënë juaj në këtë drejtim sa i përket aspekte edukative, sepse më sa gjatë bisedës që kishim ju thatë që një shkollë atje që ka qenë edhe më herë gjatë viteve 90-ta dhe pastaj juve që keni vazhduar në këtë drejtim kontributi juaj. Më të flisni kur jemi te aspekte edukative këtu. Patjetër. Domethënë qëllimi jonë përgjithsisht edhe i këtij mekanizmit apo siç po quhen këtu në Kosovë borde, është që të kemi kontakt, të arrisim njerëzit, komunitetit aty ku jetojnë. Por bëhet fjalë domethënë të arrisim ata që janë të organizuar, sepse vetëm veprimi i organizuar vlerësohet dhe çmohet, sepse na nuk mund të ndjekim njerëzit rrugëve. Fatmirësisht në Mannheim shqiptarët janë të organizuar në kuadër të shoqatës kulturore Dardania, e cila vepron në qytetin e Mannheimit që nga viti 1992. Më thonë unë kur kam shkuar atje e kemi gjetur shoqatën të formuar. Unë i përkas asaj valës së refugjatëve të viteve 90-ta që kanë shku në Gjermani, që atëherë jemi pranuar shumë mirë nga shteti gjerman, dhe asnjëherë s'kemi ne të anash, po jemi kyç dhe sepse kemi dashur me dhënë kontribut. Siç e thash, shtrumbullari ku ne grumbullohemi, ku takohemi, ku zhvillohen aktivitetet të shoqata Dardania, shoqata kulturore. Në qytetin e Mannheimit ekziston edhe shkolla SHQIP me mësim plotësues, që pa ndërprerje, pse është hap asnjëherë nuk e ka ndërprerë punën. Mësuesi i parë, nëse s'gaboj, ka ardhur diku në vitin 1987, nuk jam shumë i sigurt, pastaj ne kemi gjetur një mësues që gjatë ka mbajtur shkollën Zotri Potoku, ndërsa që nga viti 1994 mësimin plotësues e mban bashkëshortja ime, Hatixha, që është pedagoge, edhe pse aty, sepse këtë çështje ka specifika në Gjermani, disa njësi federale e kanë marrë pagesën, domethënë mësuesit shqiptar paguhen sikur mësuesit gjerman, për shembull në Nordrhein-Westfalen, por nga komuna domethënë apo e ka marrë njësia Londi, e ka marrë Ministria e Kulturës, sepse në Gjermani Ministritë e Kulturës janë kompetente për arsimin e mesëm dhe fillor. Ndërsa në Baden-Württemberg në këtë rast mbretëron një model tjetër që quhet modeli konzular, praktikisht participon Ministria e Kulturës me një shumë caktuar të mjeteve, por rrogat është dashur me avdhon mësuesve Republika e Kosovës. Në këtë rast Ministria e Diasporës ka ndihmuar, nëse diun kanë pas një
nism, apo është fillu diçka në këtë drejtim me Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë? Po, patjetër, do të thonë, me që është bëhet fjala për mësim plotësues, ky mësim është në mbikëqyrje të Ministrisë së Arsimit. Personi i përgjegjës është zotri Nuhi Gashi nga Ministria e Arsimit, ajo koordinon mësimin plotësues. Ata bashkë veprojnë me Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë, ndërsa Ministria e Diasporës nuk është involvuar direkt në procesin mësimor, edhe pse ata ndihmojnë me sa kanë mundësi, por kryesisht është Ministria e Arsimit përgjegjëse. Ata me sa e di, sepse kam qenë rrjedha, kanë nxjerrë kurrikula të reja, kanë bërë tekste mësimore për këtë grup mosh. Fatkeqësisht, nëse e marrim tërësinë e fëmijëve shqiptarë që jetojnë në Gjermani, pjesëmarrja në këtë mësimin plotësues është shumë e vogël. Po, cila është arsyeja këtu? Nuk ka ndonjë stimulim apo nuk ka ndonjë strategji për t'i nxjerrë? Arsyet ose shkaqet janë të shumta, po pikërisht ju e thatë strategjia mungon. Sepse kjo ju kalon prindve, është mësim vullnetar, dhe këtu pastaj po vjen shprehja ajo që quhet vetdije, ajo që quhet dëshirë për me përparu fëmijët, sepse ne ku kemi mundësi, unë ju thatë që unë jam defektolog me profesion edhe e ushtrej profesionin e defektologut atje dhe kam shumë të bëj me edhe këta refugjatët tani që kanë ardhur, bashkëpunim me kolegët gjerman, po edhe shkenca pedagogjike e thotë këte, që fëmijët që e njohin gjuhën anëtare janë edhe shumë më të suksesshëm edhe në shkollë, në mësimin në shkollat gjermane. Dhe kjo është motivi jonë që gjithmonë kur kemi kontakt me prind ju flasim, aman fëmijëve mos ju folni gjermanisht në shtëpi, po folni shqip, sepse nëse ata e njohin shqipen, veç ka përfitojnë nga kjo. Definitivisht e kanë kuptuar edhe shumë të ri se njohja e shqipës është një përparësi e madhe edhe për punë në Gjermani. Po, sepse tani ka arritur, nëse nuk gabojnë, një marrëveshje është për punësimin e... Po si këto vitet e fundit kanë ardhur me mira, kosovarë nuk i di dhonat e sakta që kanë marrë kontrata punë dhe po punojnë në Gjermani. Qëllimi i kësaj politike ka qenë gjithashtu që njerëzit të zbrapsin nga ardhja dhe të kërkojnë azil. Këta punësohen domethënë tek bizneset shqiptare atje apo jo vetëm te bizneset shqiptare. Për shembull, është specifike puna e punëtorëve shëndetësor në për gjitha spitalet, në për shtëpijat e pleqve në Gjermani ka nevojë të madhe për punëtorë shëndetësor dhe një pjesë e madhe po e shfrytëzon këtë mundësi. Edhe mundësit janë tani që përmes edhe zyreve që janë hapë në Kosovë, kam dëgjuar që ata direkt komunikojnë me punëdhënësit dhe mos të vinë rrugëve ilegale si që ndodhi para 2-3 vjete, mos shpenzojnë katë, sepse definitivisht qeveria gjermane nga personat që vinë nga vendet e sigurta, që disa herë publikisht e kanë thonë që nuk ju jipet leja qëndrimit në bazë kërkesës për azil. Dhe kështë qenë mirë, unë e bëj një apel për aqë sa kam unë e mundësi që mos ta marrin qytetarët e Kosovës këtë rrugën e kërkesës për azil, sepse ajo s'çon askund. Pra një mesazh i qartë për ata që mos të binë prej mashtrimeve vetë vërtet mos të binë prej mashtrimeve. Persona të ndryshëm, që të shfrytëzojnë. Vetmja mundësi është që rrugëve legale të vinë në Gjermani, nëse kanë interes me ato. Kthehemi te aspekti edukativ, sepse këtu e thatë që nuk ka ndonjë strategji, nuk ka ndonjë stimulim apo nxitje të fëmijëve për të shkolluar apo për të mësuar gjuhën shqipe apo për të mbajtur mësim plotësues. Sa janë të organizuar diaspora? Diaspora është e organizuar, jo në ato për masat e dëshirueshme çfarë kishim pas në dëshirë, sidomos në për qytetet e mëdha organizimi është më i mirë. Siç e thash, trumbullari i organizimit janë shoqatat kulturore, shoqatat që veprojnë, shkolla shqipe një prej organizimeve bazë, veprojnë edhe degët e partive politike në Gjermani, disa kanë vërejtje se çfarë po na duhen degët e partive politike. Unë ndaj mendimin e kundërt për shkak se shumë më mirë me qenë disi organizuar se mos me qenë fare organizuar. Do të thonë, edhe organizimi në për parti politike është i dobishëm, por po mungon ajo dora e shtetit që me i marrë gjitha këto sende në dorë me një sistem të caktuar, me një program të caktuar, edhe ata me pas kontrolin edhe këtij organizimi kishte qenë shumë më mirë, besoj do të ishte edhe shumë më efikas. Këto organizime, çfarë mesazhi kanë, domethënë, cila është arsyeja këtyre takimeve bëhen për sa i përket
diçka që shkon në favor të komunitetit, apo janë vetëm për datat caktume? Jo, pa dyshim se organizimi jonë është në dobi të komunitetit. Ne kemi për detyrë dhe obligim që të arrujmë identitetin tonë. Se megjithatë, edhe pse jetojmë shtet huj, për ne është tepër më rëndësi që ne të besim edhe atje shqiptarë. Dhe pikërisht përmes shkollës mësohet gjuha shqipe, mësohet kultura, mësohet historia, tradita e kaluara, pastaj edhe përmes aktiviteteve kulturore bashkohen të rinjt, komunikojnë me njëri tjetrin, tazom kur i kemi festat, siç është pavarësia e Kosovës ose pavarësia e shtetit shqiptar, sallat mbushen plot, me nganjimi vet nuk i nxonë. Edhe këtu ka shumë më tepër nevojë për aktivitete kulturore, ndoshta që ish dashur edhe nga Kosova të vinë që shtetin të tim bëj pak më shumë me dërgimin e grupeve kulturore ose grupeve teatrore e tjera. Pikërisht kjo më intereson, domethënë kur thu që mblidheni sa i përket 2 data i përmendet, domethënë kjo i vjen që vetëm 2 herë në vit mblidheni apo? Jo, nuk mblidhemi vetëm 2 herë në vit. Shoqata Dardania ta zonë Mannheim ka takime të rregullta, e ka një antarësi të rregullt, merren edhe me aktivitete tjera të nduardurshme, organizojnë kampionate sporti, pastaj në rast nevoje kur ka edhe raste të vdekjes ndihmojnë edhe materialisht. Shoqata Dardania këto 3 vitet e fundit kanë ndihmu, ka dhënë një kontribut të madh në çështjet humanitare. Nëse zgaboj deri tash 4 shtëpi janë ndërtuar me mjetet që i ka siguruar shoqata Dardania në Mannheim. Mund ta përshëndes kryetarin e shoqatës zotin Nasser Hoxha që sa vite është në krye të shoqatës dhe kjo shoqatë po jep një kontribut mjaft madh për qytetarët atje. Apeli më ata që më dëgjojnë e dëshira që ne sa më të organizuar dhe sa më shumë të jemi të antarësuar në shoqatë në mënyrë që ta çojmë aktivitetin dhe ta ngrisim cilësinë. Me që jemi të kjo pjesë tek aspekti institucional, ju veç jeni i kyçur në institucionet themi të shoqërisë apo të institucionet gjermane. Sa janë shqiptarët përfshirë në përgjithësi në institucione të shtetit gjerman? Në këtë drejtim ka mungesa, nuk është ajo që do të ishte e dëshirueshme, edhe pse thash ka përparime të mëdha. Në përgjithësi, kur janë pyetje institucione shtetërore, vrehet një lloj barriere tazom në qytetin e Mannheimit që ka dikun 1/3 e banorëve me prerardhje të huaj, pjesëmarrja në strukturat udhëheqëse ose në administratën e qytetit është dikun nuk i kalon 10% të atyre që kanë prerardhje të huaj. Ne pikërisht këtu edhe po angazhohemi si përfaqësues të atyre komuniteteve që kjo të rritet definitivisht, sepse të huajt pavarësisht për nga vinë kanë arrit një nivel të lartë. Shumë prej tyre po mbarojnë universitetet dhe profesionaliteti nuk mungon. Në këtë bazë edhe qytetarët shqiptarë, sidomos të rinjt, dhe këtu bëhet fjalë kryesisht për fëmijët e atyre refugjatëve që kanë ardhur vitet e 90-ta, sepse ata që kanë ardhur si punëtor ose që kanë shkuar në Gjermani si punëtor vitet e 70-ta, ata shumica janë penzion dhe fëmijët e tyre janë rrit, kanë kriju familje, por në përgjithësi po apelojmë të kohën që fëmijët shkollohen, që fëmijët shkojnë në shkollë. Sepse mundësitë që i ofron shteti gjerman si kemi gjithkohë, si gjen gjithkohë. Dhe në këtë drejtim gjitha dyert janë të hapura, çka më gëzon fakti që në kuadër statistikës së nxënësve që jepen për shkollat e Mannheimit, shqiptarët nëse zgaboj janë vendin e dytë për nga suksesi. Dhe kjo na gëzon, na trimëron të gjithëve. Sigurisht. Flitet shpesh se thuhet shqiptarët janë shumë të rëndësishëm, janë me peshë, janë kjo. Më intereson nga ju të di, domethënë nga takimet, nga informacionet që i keni ju dhe sigurisht jetoni atje dhe i dini, i njihni më mirë dhe duke qenë se jeni pjesë e institucioneve, një institucioni të rëndësishëm. A janë shqiptarët faktori i rëndësishëm edhe në jetën ekonomike? Padyshim se edhe shqiptarët janë faktori i rëndësishëm në jetën ekonomike, sepse këto vitet e fundit për shtetin gjerman, jo për... Po, këto vitet e fundit shumë shqiptar kanë hap biznese të rëndësishme, besa kanë bërë dhe emën, ju kujtohet shpeshherë është nëpër media ajo organizata që po merret me rënimin e shtëpive të mëdha në Gjermani, që janë specializuar në këtë punë. Shqiptar kemi advokat, kemi mjek, kemi gazetar, kanë filluar në politik me u fut në Gjermani, ka mjek që kanë edhe ordinancat vetat.
Do më thonë, në këtë drejtim, me të vërtet kontributi nuk mungon, sepse ka shumë punëtorë në firma ndërtimore, sidomos që i kanë 10-15 punëtorë, aty këtu kanë hapë edhe fabrikat vogla, dhe ky kontribut çmohet dhe vlerësohet edhe nga shteti gjerman, dhe prekisht këta njerëz janë ajo ura lidhse mes shtetit gjerman, po edhe atë dheut në këtë rast Kosovës, cilën ne duhet ta shfrytëzojmë dhe cilën duhet edhe shteti i Kosovës shumë më shumë ta shfrytëzojë dhe ta stimulojë. Të kthehemi tani në çështje të një kontributi juaj, sepse ju vazhdimisht shihet që vërtet keni kontribuar dhe vazhdoni të kontribuani, është aspekti tjetër, një kontribut i veçantë juaj është iniciativa që keni ndërmarrë me binjakëzimin e komunës Mannheimit me atë të Prishtinës. Po, kjo iniciativë ka një mbrapa histori, për shkak të aktiviteteve që unë i kam zhvillu atje, njeri arrin me kriju një lloj autoriteti dhe unë e kam bë kërkesën të qyteti Mannheimit, a do të kishte një mundësi e tillë, a do të funksionante, për shkak se qyteti Mannheimit bashkëpunon me shumë qytete të rëndësishme në botë. Unë më thonë, besoj që guxoj me thonë që edhe tash ta zom shteti kinez është përcaktuar që qyteti Mannheimit është e ura lidhse mes qyteteve të Kinës dhe Gjermanisë, dhe unë kam menduar se nga ky bashkëpunim Prishtina veç mund të përfitoj, por ka qenë shumë interesant fillim se kjo iniciativë është nis pak më herët. Ata më kanë thonë, shko të bisedoj me ata tut në Prishtinë, se ku më ditë ata qyshe e vlerësojnë këtë. Pse kanë pasur dyshime ata? Po, ku e di unë, bashkë kështu më thonë fillim. Dhe fatlumisht qyteti i Prishtinës e ka pranuar këtë iniciativë, kryetari i Prishtinës me stafin e tij që ka qenë vizitë Mannheim, më thonë hapi parë është bë. Shpresojmë që pas zgjedhjeve do të vijë një delegacion i Mannheimit në Prishtinë. Fillimisht qyteti i Mannheimit ka pranuar sa për fillim 2 pika ose 2 mundësi të bashkëpunimit që do të sqarohen me udhëheqjen komunale të Prishtinës. Sa janë të kënaqur mërgjimtarët me institucionet e Republikës, sepse kemi tash nuk funksionon, unë mendoj që pavarësisht kontributit shoqatave dhe klubeve tash veç i kemi institucionet e Republikës Kosovës, janë konsulatet, janë ambasadat. Padyshim. Do të them që në fillim se qytetarët, mërgjimtarët nuk janë shumë të kënaqur me kontributin, me veprimin e institucioneve shtetit Kosovës, këto po e dëgjojmë çdo ditë. Ndoshta ka njëherë na mërgjimtarët e teprojmë, por me të vërtetë shkaqet dhe arsyet janë shumëta. Shërbimi i ri diplomatik i Republikës Kosovës po mundohet me dhënë kontributin e vet, me i kryer obligimet e veta, ndoshta jo ashtu çfarë do të ishte e dëshirueshme, sepse ata i kanë problemet e veta, por mërgjimtarët nuk janë shumë të kënaqur, shpesh janë të zgënyer, sidomos edhe kur vinë në Kosovë, pastaj qarkullimi po na krijon shumë probleme. Ju po dëgjoni vazhdimisht ardha shkuja në Kosovë me orë, me prit në kufe, është tepër ngarkesë dhe stres për ne. Kthehemi, më intereson domethënë te kjo vërejtje tuaja sa i përket konsulatave, ku qëndron domethënë, ku e bazoni këto në shërbime, nuk janë apo çfarë? Po ata siç e thash po mundohen atë sapo kanë mundësi me ju shërby qytetarëve, por aty shpeshherë ka pengesa. Pastaj shpeshherë ndoshta kanë ardhur edhe kuadra të reja që ju mungon edhe përvoja, nganjëherë procedurat po zgjasin shumë. Sidoqoftë institucionet e Kosovës ishte dashur të bëjnë shumë më shumë për diasporën, për mërgatën. Tazom Ministria e Diasporës ishte dashur të mbajë shumë më shumë takime dhe jo vetëm takimet ngushta në rrethet ngushta, po të ftohen qytetarët, sepse na kemi mundësi këtë me siguru dhe salla me organizu, në mënyrë që të debatohet me qytetarët dhe të dëgjojnë problemet e qytetarëve direkt, dhe jo vetëm përmes ndërmjetësuesve. Ministria e Diasporës veç e kishte një manifestim tani ditët e diasporës me 2 goshte. Po. Manifestimin tradicional, ishit ju pjesë e saj, jo, nuk shërbejnë këto, nuk janë të mjaftueshme? Edhe këto janë të mjaftueshme, po shumë më shumë kishte me arritë sikur të bëjmë takime të tilla të organizohen edhe në vendin ku jetojnë bashkëdhetarët, sepse ju e dini tash që diku 1/3 qytetarëve të Kosovës është në mërgat dhe kontributi i tyre është jashtëzakonshëm për shtetin e Kosovës. E keni të qartë se vetëm buxheti i Kosovës dikon për mbi 700 milion euro në vit përfiton nga diaspora, e mos të flasim për
investimet ose shpenzimet se i bën mërgjimtar direkt kur vinë familjet e tyre. Sigurisht që kjo është një ndihmesë dhe një kontribut ndihmesë jashtëzakonshme. Edhe diaspora ka dhënë vazhdimsi. E përmendet një fakt që mërgjimtarët janë të pakënaqur me institucionet e Republikës Kosovës në këtë rast sa i përket ardhjes tyre, me sa po e kuptoj mlefi tyre është përveç pritjeve në kufi është edhe ka të bëjë me pagesën për automjete. Edhe me pagesën për automjete, edhe shpeshherë pritjet nëpër komuna kur po vinë me rregullu dokumenta, sidomos për çështjet pronësisë. Pastaj janë zgënjur pse mërgata nuk është e përfaqësuar politikisht në Kosovë, siç ka ndodhur me vende të tjera të Ballkanit që kanë dalë nga lufta, të zonë kanë rezervuar vende për përfaqësues të diasporës të mërgatës. Kjo nuk ka ndodhur me shqiptarët, nuk e di pse, dikush sikur ka frikë nga votuesit që janë diasporë, sepse atëherë do të kishte pas edhe kuptim ekzistimi i partive politike në perëndim Gjermania, kam fjalën të degëve të partive politike. Mos do të ndikonte kjo keq, sepse qëllimi është të depolitizohet diaspora dhe jo të politizohet, sepse pastaj do të krijojë përçarje. Po, definitivisht, ma keq se që është gjendja, kishte me ndiku me përkeqësu, por kishte me qenë mirë që në një farë mënyrë të njihet kontributi diasporës edhe përmes përfaqësimit direkt në institucionet e Republikës Kosovës. Pastaj edhe një apel për institucionet e Republikës Kosovës që t'i ftojnë ekspertët e lamive të ndryshme që kanë mbaruar studimet fushat ndryshme në Gjermani që t'jenë pjesë e institucioneve të Kosovës. Shumica edhe konzojve rrallë kanë ndodhur në njëri që jeton atje që është emëruar, shumica kanë ndodhur nga Kosova. Si një ish i burgosur, do të thonë, sa me siguri ju e shikoni pak më ndryshe këtë pjesën tjetër, sa ju mungon, do të thonë, vendi, e shihni veten që të ktheheni këtu dhe të vazhdoni me kontributin apo si është çështja? Pa një pjesë e mirë e mërgjimtarëve, ata që kanë mbaruar profesionet ndryshme, me siguri që edhe do të ktheheshin me jetu dhe me kontribu në Kosovë, sikur të eliminohen çdo pakënaqësi që ekzistojnë. Unë personalisht jam shumë i lumtur, ju e cek këtë faktin se kam qenë pjesë asaj lëvizjes ilegale, kam qenë edhe i burgosur, dhe unë jam shumë i lumtur që Kosova megjithatë e ka rritë qëllimin, sepse na shqiptarët kanë jemi të çuditshëm, edhe është krijuar një opinion negativ që prej mëngjesit deri në mbrëmje veç rrim duke anku, duke shoh, që nuk i përgjigjet bashkë edhe 100% realitetit, sepse edhe atë keq nuk është në Kosovë që shpër paraqisim na vazhdimisht. Po vjen mirë që veç sepse u bën disa kritika, prandaj edhe ja u bëra këtë pyetje që të kuptohet sepse nuk është. Se megjithatë Kosova, megjithatë metat ka ecë përpara, është një shtet i cili don kohë derisa të qëndrojnë këmbë veta, por kritikat duhet t'i pranojmë sepse institucionet nuk po funksionojnë ashtu siç i dashur me funksionon. Atëherë zoti Ramadani, ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit LINJA SHQIP. Falënderimi është i imi, ju përshëndes, ju dëshiroj shumë suksese në punën tuaj. Shikues të nderuar, ky është dhe fundi i këtij emisioni. Na shkruani në adresën e emisionit për sugjerimet dhe kritikat, sepse në një mënyrë edhe ju do të bëheni pjesë e këtij emisioni. Deri në emisionin e ardhshëm, miru pafshim.